Shikues nderuar, ju përshëndes të gjithë dhe mirë se erdhët në sheshi i dollarit këtu në ABC News. Unë jam Genta Dobra. Do t'ju njohim fillimisht me zhvillimet e tjera përtej ekonomisë. Bashkimi Evropian ka konfirmuar se 27 vendet antare kanë përgatitur një paketë masash për Kosovën, pasi qeveria udhëhequr nga Albin Kurti nuk ka dëgjuar kërkesat e ndërkombëtarëve për uljen e tensioneve në veri. Zëdhënës i Brukselit, Peter Stano, në një konferencë për shtyp, sqaroi masat që përfshin pezullimin e ftesave të nivelit të lartë, por dhe masa financiare, teksa shtoi se këto do t'jenë të përkohshme. Ndryshkimi me sankcione nis nga Tirana pas njoftimit anulimit të takimit të qeverive pas ditën e së martës. Shokët e Enjo Salia, që humbi jetën në një aksident në Tiranë, protestojnë para gjykatës të Tiranës, të cilët kërkojnë mos lirim nga qelia të shoferit që shkaktoi aksidentin. Djali i mitur i Kudret Saliaj, Enjo Salia, i cili mbeti i vdekur pas aksidentit të rënd në zonën e Freskut, ka qenë dëshmitar i vrasjes së të atit nga Ishvjerri në pranitë e vajzës së tij. 18 vjeçari humbi jetën mbrëmjen e dy shkurtit në një aksident që ndodhi në zonën e Freskut në Tiranë. Marrëdhënia tregtare mes Shqipërisë dhe Kosovës me gjithë përpjekjet mbeten në nivele minimale. Sipas shifrave zyrtare, vendi ynë ka rritur lehtë eksportet dhe ka ulur shifrat e importeve janë ulur nga produktet nga Kosova edhe në 4 muajt e parë të këtij viti. Statistikat tregojnë se Kosova ka më tepër varësi ekonomike me Shqipërinë. Pavarësisht përpjekjeve për të intensifikuar marrëdhënie tregtare dhe ekonomike midis Shqipërisë dhe Kosovës, shifrat tregojnë të kundërtën. Në 5 vitet e fundit, eksportet shqiptare drejt Kosovës kanë pasur një rritje shumë modeste. Në fund të vitit 2022, vlera e mallrave made in Albania të eksportuara drejt Kosovës arriti në 37.7 miliard lek, gati 342 milion euro, një rritje minimale në raport me një vit më parë, ndërsa në 4 muajt e parë të këtij viti janë eksportuar 13.2 miliard lek, ose vetëm 422 milion më shumë nëse e krahasojmë me një vit më parë. Nëse shohim shifrat e importeve, kuptojmë se Shqipëria blen shumë pak mallra nga Kosova. E madje në muajt e parë të këtij viti, importi është ulur me 1.2 miliard lek. Këto statistika tregojnë se është Kosova e cila ka më tepër varësi ekonomike nga Shqipëria. Marrëveshje tregtare mes Kosovës dhe Shqipërisë në numër janë 127, por zbatim prej tyre kanë gjetur vetëm 75. Ndërkohë që në mbledhjen e radhës që duhej të mbahej midis dy qeverive do të nënshkrueshin edhe 13 marrëveshje të tjera, kryesisht në sektorin e bujqësisë dhe në arsim. Por çfarë produktesh eksportojmë drejt Kosovës? Peshën më të madhe mbajnë eksportet e materialeve të ndërtimit dhe metalet, ndjekur nga mineralet e lëndët djegëse, produktet kimike dhe plastike, por edhe produktet ushqimore. Ndërkohë nga ana tjetër, pavarësisht se qeveria e Kosovës është zotuar të heqë dorë nga varësia e mallrave serbe dhe të nxisë tregtin me Shqipërinë, shifrat tregojnë përsëri të kundërtën. Vitin e kaluar Kosova importoi 371.6 milion euro mallra nga Serbia, që rezulton të jetë edhe partneri 4 i Kosovës. I njëjti trend ka vijuar edhe gjatë këtij viti, pasi edhe të dhënat e fundit tregojnë se në prill importet nga Serbia u rritën me më shumë se 6%. Në fakt, kjo do t'jetë edhe tema e ditës. Ishte planifikuar të zhvillohej sot mbledhje dy qeverive në Gjakov, por është anuluar. Të dy qeverit, zëdhënësit edhe përfaqësuesit e të dy qeverive kanë thënë se kostot do t'i vuajnë qytetarët. Po qytetarët e kujt vend, të Shqipërisë apo të Kosovës? E për të folur sot për të çështje, kam për me një lidhje Skype të ftuar zonjën Linda Shala, eksperte për çështjet ekonomike në Kosovë. Zonja Shala, faleminderit që jeni sot këtu me mua. Përshëndetje, përshëndetje. Dua ta nis fillimisht me lajmin e mëparshëm që edhe ne raportuam për sanksionet e Bashkimit Evropian që i vendosin Kosovës. Çfarë efekti do të ketë kjo? Shumë sipërmarrës kanë dërguar edhe në redaksin ton shqetësime të mëdha lidhur me këto sanksione. Si e shikoni ju, si do të jetë situata atje? Sigurisht se këto sanksioni janë shqetësuese. Në rend të parë, kur po vinë nga Unioni Evropian, dhe për neve si Kosovë që në një farë mënyre konsiderojnë vetën si produkt, le themi, i Evropës edhe i Aliancës Euroatlantike, të vinë në situatë që Evropa të na bie sanksione, me të vërtetë shqetësuese,
e që sigurisht do të reflektohet edhe në ekonominë e vendit. Ekonomia e Kosovës është një ekonomi shumë e brisht dhe mbarët shumë sigurisht edhe nga shumë investime dhe donacione të cilat i bën në vazhdimësi Unioni Evropian që ta fuqizoj ekonominë e Kosovës dhe të jetë me gatshme në proceset e integrimeve evropiane të cilat i synojnë. Pra ndaj shqetësuese, edhimshme dhe me të vërtetë ajo më e bukur e kritë kësa ishte ajo në fund që janë të përkoshme dhe të shpresojmë që sa më shpejt këto sancione Kosovës të hiqen. Le të shpresojmë në fakt, kishim parashikuar një mbledhje të dy qeverive sot në Gjakov. U dha dje pas dite lajmi se do të anulohej, pra sancioni nisi nga Tirana me anulimin e kësaj mbledhje. Por të dy qeverit thanë se kostot do t'i vuajnë qytetarët. Kush mendoni se do t'i vuaj kostot? Qytetarët e Kosovës apo qytetarët e Shqipërisë? Pra mos zhvillimi i këtij takimi dhe këto marrëveshje që ishin planifikuar të nënshkruheshin në shumë sektorë. Mirë, kemi një problem teknik në fakt, por ndërkohë do të shkojmë tek zoti Skënder Krasniqi, antar i bordit i dhomës së tregtisë në Kosovë, për të marrë edhe një panoramë më të përgjithshme të situatës dhe si do ndikohen qytetarët e vendit. Përshëndetje, faleminderit që jeni sot këtu me mua. Përshëndetje, Fiona, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit. Ishte planifikuar të mbahej sot mbledhja e dy qeverive, por është anuluar në fakt. Kush do t'i vuaj kostot? Cilët qytetar? Të Kosovës apo të Shqipërisë? Po, do t'i vuajmë së bashku, sepse edhe Kosova edhe Shqipëria janë shqiptar dhe është e njëjta popullat, ku do vuajmë të gjithë për mungesë të bashkëpunimit mes institucioneve tona. Ne gjatë këtyre viteve kemi rritë bashkëpunimin e ndërsjellë. Dhe kemi pas një kontinualisht një rritje të madhe dhe kemi edhe mundësi të jashtëzakonshme që kjo të rritet dhe të eliminohen edhe disa pengesa të cilat ne si dhomë me tregtisë dhe industrisë e Kosovës në kontinuitet i dërgojmë të institucionet tona, por që këto po nga jenë po nga dacion si rezultati politikave jo mira ekonomike të qeverive. Nëse i referohemi shifrave zyrtare, ne eksportojmë më shumë drejt Kosovës. Kosova është më e varur nga Shqipëria në këtë aspekt. A nuk është kjo një humbje më e madhe për Kosovën, le të themi, kjo destabiliteti krijuar, por edhe në raport me Shqipërinë? Për shkak të edhe të mos mbajtjes së kësaj mbledhje. Realisht është humbje më e madhe e Tiranës, për shkak se eksporton më shumë në Kosovë dhe si është vend me popullat më të madhe. Por që kjo nuk do të duhe dhe nuk besoj që do të kjo mungese këtoj takimit kësaj të qeverive nuk do të ndikoj në rritjen apo zvoglimin e importit apo eksportit mes vendeve. Ne do të vazhdojmë të bashkëpunojmë në bizneset si që kemi vazhduar dhe në tani. Dhe nuk të gjej, por eliminimi i barierat dhe rritja bashkëpunimin, sidomos që mos të krijojmë konkurrencë në produkte ndërgjyrshme mes njëri tjetrit, do të ndihmonte në rritjen edhe më të madhe të importit dhe eksportit ndërmjet të dy vendeve. Po pse humbet Tirana? Ne ndërkohë eksportojmë më shumë se sa importojmë nga Kosova. Mund të bëjmë edhe pa produktet e Kosovës, mund t'i drejtohemi edhe tregjeve të tjera. Ndërkohë që Kosova është shumë e lidhur me Serbinë nga ana e partneritetit tregtar. Ne importojmë më shumë nga Serbia, vërtet është. Me gjithë se vendi parë që importojmë tani është bërë Turqia, se rezultati një marrëveshje tregtare të realizuar para disa viteve, në vendi parë për Kosovën që importon në botë është Turqia dhe jo Serbia, apo jo Shqipëria dhe jo Gjermania që ka qenë deri tani, por që në këtë rast, humbë edhe Shqipëria, përshkak se me rritjen e ndryshimin e politikave, do të rritet edhe importi i produkteve shqiptare në Kosovë, edhe natyrisht që humbim edhe ne. Ne importet i kemi më të ulta në raport me ju, kështu që nuk besoj se Tirana është e humbur në këtë aspekt. Eksportet, Fiona, i keni me Kosovën shumë të mira, dhe kjo është shumë mirë. Për ne dhe ne dëshërëm që këto të rriten, për të rriten importit e produkteve tona dhe këto
produkte mund të rriten në qovë se ne eliminojmë barierat e ndërsjel ta ose pengesat, ose në qovë se bëjmë një bashkëpunim shumë atë madhë, vlazëror, mirë që mos t'i krijojmë konkurencë njëri tjetrit me produkte të njëjta. Në kjo të të dimonte edhe në ullje në importit të produkteve nga Serbia, po të të dimonte edhe si të mos në rritjen e bashkëpunimit në dërmjet dy vendeve shqiptare. Do t'i kërkoj dhe një koment zonjës Shala. Zonjë Shala, kush humbet nga dy vëndet? Kush qytetar do t'i vuajnë kostot nga në ulimi i kësaj mbledhjeve, po themi? O ekonomike nga anulimi kësaj mbledhjeje. Ajo çfarë realisht, ajo çfarë është problematike posaçërisht në Kosovë është fakti se ne agendat politike po i diktojnë agendat ekonomike të Kosovës. Realisht 15 vite pas shpalljes së pavarësisë, ekonomia vendit, zhvillimi ekonomik disi po mbije në hijen e zhvillimeve politike. Dhe se kjo u dëshmua dhe sot, situata kogja e komplikuar politike, një destabio stabilitet me cilin është po balafaqohet Kosova në këto momente, sigurisht se ka spostuar agendën ekonomike. Mua asgjë nuk më duk të erëzakoshme se kjo tankon po ndodh me spostimin e agendës ekonomike për shkak të agendës politike. Bashkëpunimi Kosovë-Shqipëri është një bashkëpunim i natyrshëm. Realisht, në aspektin legislativ, duke marë parasysh që të dyja vendet e kemi nënshkruar më se anë, nuk kemi probleme, hajde themi, administrative. Ekzistojnë disa probleme teknike të cilat mund të te kalohen. Normal duhet të ketë vullnet dhe prioritet. Unë mendoj që problemi është e prioritetis nga se nuk dyshoj në vullnetin e të dyja palive për një bashkëpunim më të madhë ekonomik të dy vendeve, të ke fundit jemi shumë afër. Po ku qëndron problemi? Kemi shumë marrëveshje të firmosura, vetëm 75 prej tyre janë në zbatim. Nga 123 marrëveshje, ishin planifikuar rreth 13 marrëveshje të nënshkrueshin sot nëse mbledhja e qeverive do të mbahej. Ku qëndron problemi i mos zbatimit të këtyre? Marrëveshje na mund të nënshkruajmë edhe ka shumë marrëveshje të nënshkruara. Unë thash bariera legislative në bashkëpunimin ekonomik ne nuk kemi. Ajo çfarë është një vullnet politik që të fokusohemi në ngritjen e bashkëpunimit ekonomik të këtyre dy vendeve. Ajo çfarë është e rëndësishme, Kosova ka një balans tregtar të jashtëzakonshëm, të disfavorshëm në raport me importin dhe eksportin. Pra, është Kosova ajo që humbet në këtë rast? Po, besoj që po, nga se... Po në princip, ajo që ka është i bukura e kritë kësaj është që biznesi realisht e gjenë modalitetin e bashkëpunimit për tej politikës. Dhe nuk besoj që do të ketë ndoj një impact në rënje të bashkëpunimit të ndërsjel. Biznesin e motivon interesi, afërsia, tregu, por ajo që farë është e nevojshme, mendoj për të dyja vendet, është që të gjenë mënyrën e integrimit komplet të tregut për bashkët, sepse si një treg më i madhë do t'jemi më atraktiv për investitorët e mundshëm si në Kosovë, si në Shqipëri. Shumë faleminderit, zonja Shala, që ishi sotu me mua. Ishte kënaqësi edhe për mu. Faleminderit. Ne ndërkohë do të vijojmë diskutimin me zotin Krasniqi, në fakt, kush janë sektorët ku mund të investohet potencial, si për Shqipërinë ashtu edhe për Kosovën, për t'i parafruar vendet sa më shumë? Po, fatmirësisht, Jana, është kotë bregdeti shqiptarë, kotë fundit ka rritje të turizme, dhe kja jetë mundësi që ne të rrisim edhe prodhimin e produkteve ushqimore për treg, të një që të importi nga vendet e tjera të jetë më i vogël dhe ne të ju furnizojmë shumë ma shumë, ndërkohë që mundësia madhe është rritja e bashkëpunimit ose ndërlidhja e turizmit shqiptarë, po flasë, kuptimin e plot mes Kosovës e Shqipërisë si një turizemi përbashkët mes detit dhe bjeshkes, skijimit dhe maleve dhe bregdetit. Dhe kjo do të ndihmonte shumë, sidomos Kosovën, e cila po vuan nga mungesa e turizmit,
edhe që do të ndihmojmë që edhe turizmi në përgjithësi shqiptar të ketë një rritje të shumë më të madhe edhe në pjesën tonë, po edhe një do të ketë një mundësi më e mirë që turistët që vizitojnë Bregdetin kanë mundësi të vizitojnë edhe bjeshkët, edhe skijimin gjatë dimrit apo gjatë verës malet tona, të cilat janë të jashtëzakonshme. Në këtë pikë ne kemi pak mungesa sepse infrastruktura ligjore e jona don përmirësime dhe ne si dhomë të rektisë industrisë kemi duke të bërë presion të madh me qeverit e kaluara apo edhe në to që është aktuale që të parafrojmë to politikat fiskale me Shqipërinë, në që të kemi një treg të përbashkët që o ka i mundon, të më thonë mungesa i tregut përbashkët është një munges e zhvillimit të dy venën, sepse do të një 6 milion, ku do të ketë një mundësi të jashtëzakonshme pastaj. Është ajo që tha më herët edhe zonja Shala në fakt, që humbet Kosova, po ju vazhdoni insistoni se është Shqipëria, kur në fakt është statistikat tregojnë të kundërtën. Si mund të rritet ky bashkëpunim mes vendeve? Për çka? Por me këtë mungesë të takimit nuk do të kemi ndonjë humbje të theksuar që do të dallohet sepse nuk do të kemi, ne nuk do të vendosim sanksione njëri tjetrit, bashkëpunimi do të vazhdon siç ka vazhduar sepse humbe dhe po të dimë edhe Shqipëria përfiton shumë nga turizmi, nga turistët e kosovarë që vinë atje dhe janë me miliona. Dhe ne nuk do të vazhdoj pavarësisht mungesës të këtij takimi, cili mendoj pavarësisht kësaj do duhet të mbaje dhe do duhet të nënshkruaj këtë marrëveshje dhe nuk do duhet që agjenta politike evropiane të ndikoj në agjentën mes kombit tonë, do të thonë mes shqiptarë dhe shqiptare, do duhet të mbaje, po okej, ka arë të këtë vendim, nuk do të ketë në një ndikim momental, po do të ketë munges të nënshkrimit të marrëveshje ose shiqim të implementimit të marrëveshjeve të mëhershme. Ju e thatë dhe më herët, ne kemi vjetra marrëveshje që kemi nënshkruar, ndoshta jemi vendet që më shumë të kemi nënshkruar marrëveshje me njëri tjetrin, por që më pak ti ndoshta i kemi implementuar me njëri tjetrin. Pse vjen kjo në fakt, zoti Krasniqi? Pse ndodh kjo? Kjo për shkak se ky struktura që duhet të themelohej pas nënshkrimit të marrëveshjes po mungon, domethënë mekanizmat qeveritar që do duhet të themelohen për implementimin e këtyre marrëveshjeve që janë jashtëzakonisht të mira, po mungojnë nga të dy parë. Zotë Krasniqi, faleminderit që ishit sot këtu me mua. Faleminderit shumë për juve, shëndet dhe suksese. Faleminderit. Ndërkohë do shkojmë të tjera informacione, rënja e fortë e euros ka vënë në vështirësi operatorët turistik dhe eksportuesit në qytetin e Lezhës. Ata thonë se humbjet këtë verë do t'i kenë të larta. Rënja e euros në nivelet më të ulta historike po shqetëson bizneset në Lezhë. Operatorët turistik që mallrat dhe shërbimet i ofrojnë në monedhën europiane flasin për humbje të larta këtë verë. Hotelet, shumica hoteleve shitjet i kam bërë për shembull i vit përpara ose 6 muaj përpara. I kam bërë atëherë kur euro ishte shumë më lart se ç'është tash i ka shkuar 1:1. Edhe me i para logaritit që ne bëjmë, për shembull, rreth 20-23% kemi humbje me ullin e euros. Humbja relativisht dhe jetë nga 11-13% e pa diskutueshme në krasim me vitet e tjera, e cila është një humbje relativisht e madhe. Pavarësisht pasojave që sjell në bizneset e tyre zhvlerësimi euros, shprehen se çmimet nuk do t'i ndryshojnë. Rritja e tyre mund t'i penalizonte edhe më tepër. Ne kemi pranuar që kjo do ulë marzhin e fitimit të kompanisë dhe neve do vazhdojmë me këto çmime për këtë sezon turistik. Në vështirësi, rënja e euros ka vendosur edhe eksportuesit. Të gjithë eksportuesit, qofshin prodhues apo jo, sidomos prodhuesit janë dhe eksportues, euro i ka masakru gjithë këtë kohë. Kështu që dami është i madh, shpresojmë që të mos zgjasë. Aktualisht kemi arritur në nivelet ku është duke u vënë në dyshim vazhdimësia e biznesit, për shkak se, siç dihet, në vetëm një vit rënja është më shumë se sa 15%.
dhe 15% përbëjnë të ardhurat e çdo biznesi që mund quhet i suksesshëm. Pronar të bizneseve shprehen se humbjet nuk do t'ju lënë mundësi të investojnë në rritjen e pagave për punonjësit apo për mirësimin e cilësisë së shërbimeve. Sigurisht, ma pak fitime, ma pak investime, ajo dihet, ma pak punëtor. Pa mundësi dhe në munges kapitali investues, në pa mundësi për të ngritur rrogat, në pa mundësi ndoshe edhe për të paguar rrogat. Për të frenuar efektet negative të zhvlerësimit euros, përfaqësues të bizneseve kërkojnë ndërhyrje nga Banka e Shqipërisë. Norma interesit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është mbajtur e pandryshuar për herë të parë pas një viti e gjysmë, ndërsa inflacioni ka shfaqur tendencë rëndëse në muajt e fundit. Megjithatë, ekspertët vlerësojnë se norma interesit prej 5.25% nuk pritet të kthejë së shpejti stabilitetin ekonomik në botë. Norma interesit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është lënë e pandryshuar për herë të parë pas muajit mars të vitit të shkuar, duke qëndruar në normën e 5.25%. Banka Qendrore e SBA-ve ka shtuar që nga viti 2022 kostot e huamarrjes në të gjithë vendin, duke shkaktuar ngecje në disa sektor, si ai tregu të pasurive të paluajtshme, si dhe ndërsa dërgoi edhe në faliment tre banka amerikane. Megjithatë, që nga momenti që Rezerva Federale filloi fushatën e saj, rritjet e çmimeve kanë shfaqur shenja stabilizimi. Në mars, inflacioni qëndroi në 5%, niveli më i ulët në gati 2 vite. Ky tregues pritet të bjerë ndjeshëm në muajt e ardhshëm, teksa shkalla e papunësisë u rrit nga 3.4% në 3.7% në maj, edhe norma e rritjes nga viti në vit në huadhënien bankare po shkon drejt zeros. Pjesë e një ngadalësimi të kredisë që institucionet po vëzhgojnë me kujdes në kuadër të krizës financiare. Sipas ekspertëve, norma prej 5.24% e interesit nuk do të rikthej stabilitetin në ekonominë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një do të shohim tani ecurinë e kursit të këmbimit valutor. Në mesjavë ka qenë pozitive duket për të gjithë valutat kryesore, pasi euro, poundi britanik dhe dollari amerikan janë rritur. Euro këmbehet sot për 107.3 lek, ndërsa dollari amerikan për 99.3 lek. Poundi britanik këmbehet për 125.5 lek dhe franga zvicerane për 110 lek. Do të shohim edhe monedat virtuale, se si ka qenë trendi në 24 orët e fundit. Bitcoin i vjen të mos ketë luhatje të madhe, duke shënuar në fakt gjatë ditës së mërkurë edhe rënje të transakcioneve me 1%. Ethereum po ashtu ka shënuar një rënje të lehtë në 24 orët e fundit. Tether vjen të mbetet i pandryshuar, ndërsa një rritje të konsiderueshme në 24 orë ka shënuar BNB në $247. Do të shikojmë edhe bonot e thesarit. Në fakt, në ankandin e fundit të zhvilluar, duket se normat e interesit për jeldi mesatar i bonave të thesarit 12 mujor, por i afrohet gjithnjë e më shumë normës të interesit dhe ka zbritur norma e tyre në 3.29% nga 3.24% që ishte në ankandin e më parshëm. Ky është edhe jeldi më i ulët i bonave 12 mujore të thesarit që prej gushtit të vitit të kaluar. Mirë se gjithçka për sheshi dollarit sot në ABC News, si gjithnjë për trejat më të fundit, mund të klikoni në abcnews.al, si dhe të informoni në valet radios 105 FM. Bashk ndajemi këtu. Faleminderit që na ndoqët.